le vizjet e lakuara. Shpejtësia të lëvizjet e lakuara. Si pas formës, rruga e përshkruar mund të jetë drejtvizore apo mund të jetë e lakuar. Ne kemi sharuar se lëvizjet e trupave i studion pjesa fizikës e cila quhet kinematik. Fjala kinematik rrjedh nga gjuha greke kineo që do të thotë lëvizje. Për të studiuar më lehtë lëvizjet e trupave, ne ata mund të paramendojmë si pika, të cilat pika i quajmë pikë materiale apo pika lëndore. Definicionin e pikës materiale apo pikës lëndore e kemi dhënë disa herë, por përsëritim edhe në këtë klasë. Pikë materiale quajmë trupin, forma dhe dimensionet e të cilit në rastin e shikuar nuk na interesojnë. Gjatë lëvizjes, pika materiale përshkuan një vijë, e cila vijë quhet trajektore. Dhe nëse trajektoria është një vijë e drejtë, atëherë lëvizjen e quajmë drejtvizore. Ndërkaq, në qovë se trajektoria është një vijë e lakuar, lëvizjen e quajmë lëvizet e lakuar. Për llogaritjen e shpejtësisë gjatë lëvizjeve të lakuara dhe atë e quajmë shpejtësi të lëvizjet e lakuara. Shpejtësinë si madhësi fizike e kemi shënuar me shkronjën e vogël V, ndërkaq njësia ndërkombëtare e saj kemi thënë se është meter për sekond. Në jetën e përditshme lejohet përdorimi i njësisë jashtë sistemin ndërkombëtar që është kilometri për orë, por në rastet kur fillojmë zgjidhjen e detyrave, kilometrat në orë i shëndrojmë në metra për sekond. Lëvizjet drejtvizore janë për shembull lëvizja e automjeteve nëpër rrugë të drejtë, siç kemi paraqitur në këtë figurë, pastaj ashensori, lëvizja e tij vertikalisht përpjetë dhe të poshtë, dhe lëvizja drejtvizore pashtu mund të jetë edhe rrënja e lirë e një trupi nga një lartësi e caktuar në sipërfaqen e tokës. Por në natyrë dhe në jetën e përditshme shumë të shpeshta janë lëvizjet e lakuara. Në ato raste shpejtësia mund të ndryshohet si nga drejtimi ashtu edhe nga intensiteti. Dim se shpejtësia si madhësi fizike është madhësi vektoriale e cila ka drejtimin, kohën dhe intensitetin. Në qoftë se paramendojmë një lëvizje të trupit që e paraqesim me anë të trajektorës, atëherë do të shqyrtojmë pozitat e trupit për të llogaritur edhe shpejtësinë e atij trupi, të cilën shpejtësi do ta quajmë shpejtësi të qastit apo shpejtësi momentale. Dhe në momentin kur trupi ndryshon drejtimin apo intensitetin, atëherë lëvizja do të quhet lëvizje e lakuar, ndërkaq shpejtësia do të jetë shpejtësi e qastit apo shpejtësi momentale. Do të vazhdojmë pjesën e dytë të lëvizjeve të lakuara për të paraqit shpejtësin të lëvizjet e lakuara, me qenë se thamë se lëvizjet në natyrë janë lëvizjet drejtvizore dhe lëvizjet të lakuara, por më shpesh në natyrë kemi lëvizje të lakuara. Shembull i lëvizjes së lakuar merret lëvizja e ndonjë automjeti nëpër trajektorën, siç e kemi paraqitur në këtë figurë. Gjatë lëvizjes le të ndrohet intensiteti i shpejtësisë. Bëjmë regjistrimin e së paku dy pozitave, pozitës 1 të trupit dhe pozitës 2 të trupit, ku shpejtësitë do t'i shënojmë në këto raste me shpejtësin në pikën ne se shpejtësia vë një, ndërkaq në pikën dë do të shënojmë shpejtësin vë dë. Shpejtësit e përmendura dalohen si që po e shohim me drejtim, ashtu edhe me intensitet. Shpejtësia automjetit ndrën në se cilin qast, prandaj mund të themi se këtu ka kuptim shpejtësia e qastit. Kuptimi i shpejtësisë së qastit televizjet e ndryshueshme arrihet në këtë mënyrë. Merren dy momente, dy qaste, koha T në pozitën 1 dhe koha T plus delta T në pozitën 2. Kur
gjatësia e harkut nga pozita 1 deri në pozitën 2, të cilën e ka lënë trupi për kohën delta T, shënohet me delta S. Ndërkaq, ndryshimi i kohës është delta T. Dhe hersi në mes të delta S dhe delta T paraqet shpejtësin të cilën e shënojmë me V. Shpejtësia e qastit është mallësi vektoriale, prandaj vektori i shpejtësisë së qastit në cilën do pikë të trajektorës e ka drejtimin e tangjentës, ashtu siç po shihet në pozitën 1, po ashtu edhe në pozitën 2, sikurse edhe në çdo pozitë tjetër nëse do ta paraqesim. Kohu i përputhet me drejtimin e lëvizjes, kurse intensiteti i saj është i barabart me shpejtësinë mesatare në intervalin kohor shumë të vogël. Nëse gjatë lëvizjes është e njohur shpejtësia e qastit në secilin qast, atëherë mund të përcaktohet sa është pjesa e rrugës që e ka lënë trupi në cilin do interval kohor. Përkatësisht mund të dihet ku ndodhet trupi në secilin qast. Për të vërtetuar formulën e shpejtësisë, ne mund të shkruajmë thjesht rrugën S hyper kohën T. Dhe njësia ndërkombëtare e rrugës është metri, ndërkaq njësia ndërkombëtare e kohës është sekondi. Metër për sekond është njësi ndërkombëtare e shpejtësisë, ashtu siç edhe tham në fillim se shpejtësia për njësi ndërkombëtare ka metrin për sekond, ndërkaq gjithashtu cekëm se përdoret edhe një njësi jashtë sistemin ndërkombëtar që është kilometri për orë, por gjatë zgjidhjes së detyrave kilometrat në orë i shëndrojmë në metra për sekondë.